është për shumë arsye, vetëm për të plotësuar një gjë nga ato që tha Mirela, uh, ishte sh... për neve ka qenë shumë e rëndësishme si subjekt që në themelim që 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 ka herë uh, organizimi punëtor. Uh, organizimi punëtor jo vetëm në kuptimin e punëtorëve klasik, siç janë jo deri më sot, por organizimi punëtor edhe punëtorëve të mendjes, edhe punëtorëve të call centerit, edhe uh, Ma dje, me shpresën, shpresën e kemi pasë gjithmonë edhe të gazetare që përnojnë e për media, që do organizoheshin vetë dhe në vëndin e tyre të punës të kishin një autonomi. Këto metoda janë shteruse edhe, si me thënë, arrinë në një limit për shkak të terenit, kontekstit, për shkak të paftësive dhe pamundësive për të organizuar më tutje në teren. Shërën, këtë kuptim ishte do mësdoshme për neve që tani të ishtonim edhe mjetet e tjera, ku njerëzit që në mbështesin, kanë simpati për ne, Uh, bind akord me parime tona, por nuk mund të angazhojnë e për diqëmërin e tyre me ne, të kishin dhe mundësin për të, të nabëtuar. Uh, qështja e emrit, në fakt, ka qenë diskutim gogja i gjatë, ne prej shumë vitesh tashmë, e kemi diskutuar në drimin e emrit për disa arsye. Uh, ne shpesh, ne aktivitetin kryesori kemi pas në teren, kemi takuar njerëz për firma, për peticione, për protesta, për forma të ndryshme dhe gjithmonë prezantimi jonë ka qenë kështu jemi aktivistë organizatës politike dhe shumica dhe shumica herave <laughs> për, si më thënë reagimi ka qenë cilës organizatë politike. Do të se duhet një sharrim më tutje, ndërsa emri supozohet të jetë të simbolizojë një qoftë mjetin, qoftë qëllimin, qoftë ambicien, qoftë, domethënë të pasurojë diçka nga, nga përmbajtja nga përmbajtja jote. Emri organizata politiki ishte emrë që përmbante, si me thënë, ishte një koncept i zhvilluar nga një filozof frances, ku duhet një organizim, i cili duhet tjetë mirë fili politik, dhe nga kjo kishim marrë dhe në emrin, po kjo ishte së sharim që duhet bërë me me popullin dhe ishte e vështirë. Ndërkohë, Lëvizja Bashk është ajo që mishëron shëronë... Dhe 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 kështë një mërë më pak filozofik dhe pak më shumë populist? Jo populist, kam përshtypjen që kërë... Kam përshtypjen që kërë e është mirë ajo që, si me thënë, është mjeti uh, për mes të cilit ne sunojmë të faktorizojmë politikisht. Do me thënë, qëlimi jonë është të bëhemi bashkë, po jo që të bëhemi bashkë vetëm për të qënë në parti, po edhe në kuptimin filozofik, të qënit bashkë me të tjerët, është një farë përmbushje. Në më njerë ju do tjetë bashkë me të tjerët, do tjetë uh, pjese pjese shoqëris, pjese, pjese grupit, pjese me të tjerët. Dhe në këto kuptim, edhe kjo është, e, mundaj të interpretojmë dhe, dhe filozofikisht.